Mirdita dita, shikues të nderuar, jeni me lajmet e orës 15. Gjyqtari i procedurës para prake ka vendosur që t'u vazhdojë masën e ndalimit edhe për 48 orë dy të dyshuarve për sulmin fizik ndaj kryetarit të PES Gazmen Muaxheri. Muaxheri u sulmua nga dy persona të shtunën në mëngjes. Duke qenë në avokati i kryetarit të PES deklaroi të shtunën për betimi për drejtësi se motivi që besohet se ka çuar deri te sulmi ndaj Gazmen Muaxherit është një projekt i komunës për furnizim me ujë për 3 fshatrat Stankaj, Bog dhe Shkrelj. Avokati Kërveshi ka thënë se sulmuesit e kanë sulmuar muagjerin pasi nuk pajtohen me një projekt të tilë të komunës së pejës. Prokuroria ka kërkuar një muaj para burgim dhe i të dyshuarve, por gjyqtari procedurës para prake ka vendosur të vazhdoj masën e ndalimit për 48 orë. Shefi i grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Arben Gashi, thotë se lëvizja vetë ka humbur shumicën parlamentare në kuvendin e Kosovës. A i kërkon nga Krye Ministre Albin Kurti të jabë dërheqje dhe vendi të shkojë sa më shpejt në zgjedhje pasi si pas ti, për dëshmohet se pushteti aktual nuk është i aftë për ta qeverisur vendin. Gashi deklaron se shumica në kuvend për shkak të humbje së numrave së pomer pjesë në seancat e ashtë zakonshme, si dhe nuk pë Më parë nga të Vetëvendosi janë larguar tre deputet. Deputetet Eman Rahmani dhe Visar Korenica kanë dhe ndorheqin nga partia në pushtet dhe janë deputet të pavarur, kurse deputetja Drita Milaku ka deruar në LDK. Më parë nga LVV-ja janë larguar edhe deputetet Haki Abazi dhe Fatmir Humoli. Përveç deputetes Milaku, shefi i deputetve të LDK-s paralajmron se shumë shpejt edhe deputet të tjerë të LVV-në në LDK. Duke përmendur publikimin e bisedave mes shefes dhe deputet kandidatëve të LVV-s Mimoza Kusari Lila dhe ish nën kryetarit të listës serbe Milan Radojqiq që kërkohet për sulmin terroris në Bajnsk, Gashi ka thënë se kjo është shqetsuese, a i ka thënë se dëshmon bashkunimin LVV-lista serbe. Drejtori e ekzekutivi asociacionit të komunave të Kosovës, Sazan Ibrahimi, ka thëmë për Kosova prese gjatë këtyre viteve komunat pa drejtsisht janë dëmtuar me më shumë se 122 milion euro për shkak të kontratave kolektive, mjetet të cilat kanë qenë të para para për investime kapitale. Komunat gjatë këtyre viteve janë dëmtuar pa drejtsisht më shumë se 122 milion euro. Shumica absolute e këtyre mjetetve kanë qenë të para para për investime kapitale, po besojmë që zgjidhja e vetme është që në nënshkruesit e kontratës kolektive, që është niveli qëndror, të marim përsi për edhe barën financiare e jo të alën komunave, si kurse diri më tani. është kërkuar që gjiro logaritë bankare të komunave të mos blokohën në mënyrë që komunave të lejohet pagesa edhe për aktivitetet të ndryshme, ka thënë Ibrahimi. Kryetari asociacionit të komunave thotë se nga viti i ardhëshëm për pronat komerciale do të ketë ngritje enorme të faturave, e cila do të jetë një barë jashtëzakonisht e madhe për bizneset, dhe është paraqitur kjo edhe si še cim teče verija. Ndërmarja publike Trenkos ka thënë se të shtu në një grup i të rinjve kanë sulmuar trenin 7-6-1 në segmentin hekurudhor Prishtin Pej. Trenkos ka thënë se vazhdimisht po balafachot me aktivitetet të tila të rezikshme dhe po rezikohet siguria e uftarve dhe integriteti i shërbimeve. Ky akt i dhënshëm është një dëshmi e qartë se ne si ndërmarrja dhe si qytetarë që përdorim këtë transport jemi në rrezik. Pamja lëpër në e këtyre vagonëve lë për shtypjen se gjenden në vatra të luftës, ndërkohë që këta vagon kanë ardhur në vitin 2017 të rifabrikuar me një kosto prej 1.2 milion eurosh, mjetë këto të taksave të punonjësve të ndërgjegjshëm që e duan shtetin. Dëmtohen nga persona të pandërgjegjshëm duke shkatruar pasurinë publike dhe shtetërore thuhet në njoftim të Trenkosit. Është incidenti i dytë brenda pak ditë ditve, pasim 14 të torë, ishin vendosur gur në hekurudhë. Kryeministri Izraelit, Benjamin Netanyahu, ka deklaruar se sulmi i së shtunës në mëngjes nda Iranit ka arritur qëllimet e ti. Ushtria Izraelite ka thënë se goditën fabrikat dhe disa objektet të tjera në afërsitë të Teheranit dhe në perëndim të Iranit. Në fjalimin e ti të djelën, Netanyahu ka thënë se u goditën aftësit e Iranit për të produar aketa që po drejtohen ka Izraeli. Në sulmet Izraelitet në Iran u vran 4 ushtar iranian si pas ushtri se Iranit. Sulmi i së shtunës ishte hakmarje për sulmin e një të nga Irani, gjatë të cilit u lëshuan 200 raketa në drejtim të Izraelit. E lideri suprem i Iranit, Ayatollah Ali Khamenei, të djelen ka thënë se e keqia e kryer nga Izraeli zduhet të nëmlerësohet dhe as të egzagerohet, si pas ti Izraeli nuk i ka njohur endë plëtsisht aftësi dhe vullnetin e kombit iranian dhe sa ata duhet t'i bëjnë t'a kuptojnë këtë. Tje regjime sa ju nësi bëhat bëhem bukurë. Shikues të ndëruar ishin këto lajme të orës 15. Ju falenderojmë për vëmendje.